Vetëm 2 ditë më parë, qeveria mori përsëri 50 milion euro borxh gjoja për energjinë, ndërsa para për rimbursimin e barnave të qytetarëve shqiptar nuk ka. Qeveria ka para për të alokuar tek Ministria Shëndetësisë për të bërë tendra sekret, ndërsa para për shëndetin e jetën e qytetarëve shqiptar nuk ka. Qeveria të thjeshtoj në mënyrë sa më të shpejt dhe urgjente procedurat për rimbursimin e barnave për qytetarët që trajtohen në kushtet e shtëpisë, si dhe të marrë masat të menjëhershme për asistencë shëndetësore dhe kryesisht për asistencë infermierore në rastet kur qytetarët kanë nevojë për injeksione. I bëjmë thirrje drejtësisë shqiptare të vërë para përgjegjësisë abuzuesit me fondet publike gjatë kohës së pandemisë.